Një lloj si një muaj më parë, protesta e radhës së opozitës, ajo e 11 majit, e nxori ministrin e brendshëm përpara mediave, duke dënuar dhunën ndaj policisë. Megjithatë, e kishte një kritik për uniformat blu, për mënyrën se si kryen ndalimin e sekretarit organizativ të Partisë Demokratike, Said Dollapi. Sigurisht do të kishte qenë mirë që edhe ata punojnë së policie që u angazhuan në ndalimin e njërit prej organizatorëve të sulmeve, të kishin bërë diçka ndryshe. Mirë do të ishte që siç duruan në mënyrë stoike, për orë tëra në zjarr, të kishin menaxhuar ndryshe edhe pak sekonda, vetëm pak sekonda, gjatë ndalimit të personit në fjalë, ndonëse në kushtet e kundërshtimit. Ministri i Brendshëm u shpreh se protestuesit kanë hedhur bomba molotov dhe mjete piroteknike ndaj policisë. Sipas tij, personat që kanë kryer akte dhune gjatë protestës së opozitës ditën e shtunë do të marrin përgjigjen e duhur. Për orë të tëra, ata përballuan me qindra bomba molotov, me mira mjete të tjera piroteknike të ndaluara, mjete tymuese, gur dhe sende të tjera të forta. Do të kishte qenë në nderin atij grupimi që pretendon se është politik, madje edhe demokratik apo europian, që të ndalte dorën e dhunës. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj përsëriti se protestat e dhunshme të opozitës nuk do ta bllokojnë dot reformën në drejtësi dhe hapjen e negociatave të vendit me Bashkimin Evropian.